Jemi tani në hapësirën e intervistës, me mua në studio është edhe zoti Besnik Vathi, është kreu i shoqatës operatorëve turistik. Mirë se vini në Radio Televizionin Ora. Mirë se u gjej. Së pari duat ju pyes, nisur edhe nga lajmi që përcollë më herët, 1 milion turist vetëm për gushtin, si po shkon ky sezon turistik? Si sezon turistik po kalon mirë. Tani pa numruar turistët janë 1 miliona, janë 1 milion e 10 apo e rëndësishme është që edhe ky vit, si viti i kaluar, është vit më i mbar dhe shpresojmë që Shqipëria të jetë futur në tregun turistik rajonal dhe po konkuron denjësisht në tregun rajonal, pavarësisht problemeve të ndryshme që ka. Sezoni akoma s'ka mbaruar, sezoni veror i plazhit, po ndërkohë sezoni turistik vazhdon deri në fund të tetorit dhe nga mesi i nëndorit, kuptohet që llojet e ndryshme të turizmit vazhdojnë gjatë gjithë vitit. Natyrisht që ka një ngjarje e cila na ka bërë të ndihemi disi të hidhur. Ditët e fundit është ajo me turistët spanjoll. Çfarë ndikimi mendoni se ka pasur tani dhe çfarë mund të ketë në të ardhmen? Unë mendoj se ngjarje të kësaj natyre vërtet e dëmtojnë imazhin e turizmit të Shqipërisë, por mos harrojmë që ngjarje të kësaj natyre sapo kanë ndodhur gjatë kësaj vere, dy vdekje të shkencëtareve, një amerikane dhe një britanike, me sa di në dy ishuj të Greqisë. Ngjarjet e rënda vërtet prekin imazhin, por reagimi për këto ngjarje është i rëndësishëm, reagimi si i organeve shtetërore, ashtu dhe i opinionit ka qenë i tillë që e ka dënuar si ngjarje dhe nga organet shtetërore janë marrë masat përkatëse, pa dashur të hy në çështjen përkatëse, ka faj kush ka faj, sa faj ka njëri apo tjetri, këto janë çështje që zgjidhen në gjykat. E përgjithshme është që u morën masat më njëherë. Kjo njëra anë. Ana tjetër është që rastet të kësaj natyre ndonjëherë zbulojnë probleme që gjenden prapa. Dhe problematikat e ndryshme janë që nga sa të licensuara, sa të formalizuara, janë objektet e ndryshme, shërbimi dhe niveli i shërbimit në këto lokale, rregullat higjieno-sanitare zbatohen, rregullat dhe në marrëdhëniet me klientin. Pra, probleme të ndryshme që kanë të bëjnë me si me administratën e pushtetit lokal, ashtu dhe me administratën shtetërore, policinë, tatimorët, apo organet të ndryshme që kanë lejuar ndërtime pa leje në zonën bregdetare. Do të thoja që vetëm sa i zbulojnë, pasi nëse do të prishej para dy muajsh, okej, po prishet në mes të sezonit, ka 4-5 vjet që mund të jetë ndërtuar dhe punon në një lokal të ndërtuar pa leje, si që thuhet në këto në lajmet e fundit. Mendoj që më kryesori është marrja e masave për të ardhmen dhe jo thjesht për propagandë në rastet të kësaj natyre. Ka një mungesë strategjie, një mungesë vizioni, duke lidhur të dhe me aksionin anti-informalitet, kemi pasur në lajme polici që hynë në për plazhe, që heqë zlone, që heqë qadrat, dhe që ndërhynë për të vendosur formalitetin, për gjithse si jemi në kulmin e sezonit turistik. Unë mendoja, shiko, formalizimi ekonomisë është i domosdoshëm, ashtu edhe industrisë turistike. Ne si shoqat e kemi kërkuar dhe vazhdimisht kemi kërkuar që kjo industri të regulohet, të standardizohet, të formalizohet, të rriten kontrolet, por këto duhet bërë të bashkërënduara dhe me masa para prake që të mos filloj sezoni dhe të gjendemi para situatave ku ndërmeren aksione ndoshta thjesht për propagandë, apo aksione edhe reale. Do doja që këto aksionet të kishin filluar më përpara dhe jo në mes të sezonit,
pavarësisht se janë të mirë pritura. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është që nuk bëhet fjalë thjesht që është lejuar apo s'është lejuar. Ndonjëherë, edhe kur studiohen statistikat, janë 1 milion, janë 2 milion, janë 5 milion, nuk janë bërë dhe nuk bëhen analizat të studiuara nga vinë, sa vinë, ku duhet synojmë, cilët tregje duhet kërkojmë, ku duhet i kërkojmë, sepse ndoshta ai turisti 1 milion të ka qenë një vizitor që ka ardhur para dite dhe kthehet pas dite, dhe të ardhurat në Shqipëri kanë qenë një shishe ujë apo një gotë ujë, pasi çdo gjë e ka lënë në Greqi. Pra, një strategji për studime, për analizat të mirëfillta të gjithë fluksit të turistëve në Shqipëri, do të ishte i domosdoshëm. Edhe diçka tjetër që mungon, nëse ne jemi të kënaqur me 5 milion, përsëri Shqipëria ka shumë probleme me aeroportin e vetëm që ka, dhe me portet dhe problematikat e mëdha që kanë në porte. Jemi i vetmi vend në rajon që kemi vetëm një aeroport dhe kemi më të shtrenjtin në rajon. Aeroporti është porta kryesore e hyrjes së turistëve në Shqipëri. Dhe ne pretendojmë të rrisim turizmin duke lënë një port të ngushtuar, të shtrenjt, duke i thënë turistëve që kur të vini, duhet vini dhe të paguani edhe fitimet, le të themi, mbi normat, pasi kështu doli si pas kontrollit të fundit, në aeroport, duke paguar edhe taksa aeroportuale më të shtrenjtat në rajon, duke paguar një karburant më të shtrenjtin në rajon, e i themi, hajdeni se ne, pra, ky numër, nëse ne jemi të kënaqur me 5 milion, mund të ishte edhe 8, në qoftë se do kishim kriju lehtësi më të mëdha aeroportet të tjera. Flitet për Sarandën, për shembull, lëvizje madhe turistike. Mos harrojmë që Saranda i merë turistët, në qovë se i ka turistë, i merë nga Korfuzi, pra nga aeroporti Korfuzit. Janë me vjetre, qindra hotele, është një industri e tërë në Sarandë që jeton qëfar do të nasjel Korfuzi. Në një kohë kur mund të ishte një aeroporti cili të shërbente në rajon dhe nëse turistët na vinë brënda ditës nga Korfuzi ndonjëherë për vizituar Butrindin, le ta bënin ditore nga Saranda në Korfuz për vizituar Korfuzin dhe le të qëndronin në Sarandë. Pra, strategji të thella nuk ka për të marrë masa të menjëhershme që turizmi realisht të shkojë atje ku duhet. Ju përmendët rastin e Korfuzit, por të mos harojmë as aeroportin e Ohrit që është aktivizuar dy vitet e fundit dhe tashmë një pjesë e turistëve vijnë edhe prej andej. Ju si komuniteti biznesit, kini shqetësim nga këto prurje vetëm ditore të turistëve? Nuk është shqetësim, por është shqetësim mungesa. Për shembull, aeroporti i Ohrit është rritur fluksi i fluturimeve charter dhe fluturimeve direkte schedule në aeroportin e Ohrit, por nuk sjell asgjë turist për të kaluar një natë në Pogradec, pasi Pogradeci aktualisht nuk është se ka inventar të madh hotelesh. Kemi Shkodrën, një rajon të gjerë bashkë me Velipojën, me një inventar, apo duke zbritur më poshtë me Shëngjinin, me një inventar hotelesh akomodim me, edhe në njësi të tjera akomoduse, dhe ne presim ose nga Tirana duke bërë 2 orë për të shkuar atje, ose nga Tivati apo nga Podgorica për të pritur të turist. Apo shojmë, ishala na vinë turistët ditorë për të bërë një vizit, për të pirë një ujë në Shkodër. Ideja është që vizitori vërtet është i rëndësishëm, mirë pritet, por duhen parë ku e ka bazën ky turist. Pse të mos vi në Shkodër, në Velipoj, në Shëngjin, dhe le ta bëj një vizit në Budva, le të pi një ujë në Budva. Edhe ana tjetër, pra, së pari njëherë duhet parë se ku kemi inventar hotelesh. Atje mund të shkoj aeroporti, atje mund të hapen portat. Duke kaluar pastaj edhe portet, po të shikosh, po të bësh një analizë të thellë, ne na dalin më të shtrenjtat edhe portet.
kemi pasur ankesa nga linjat të ndryshme kroqerës që kanë filluar të zbresin në Shqipëri dhe numrohen me gishtat e dorës numri në një kohë kur Korfuzi pret 1000 ndalesa në vit. Vetëm Kotori pret rreth 800-900 ndalesa dhe ne në total në kemi një 100 ndalesa në të gjithë nga Saranda deri në Durrës. Pse? Sepse portet ne i kemi të shtrenjta. U themi anijeve kroqere, hajdeni po, do na pagoni kaq për këtë, kaq për atë. Për të kaluar nga Igumenica në Korfuz, kuptohet është linje brëndshme, një turist paguon 10 euro. Edhe në grupe ndoshta 10 euro vajtiardhi apo 11 euro. Ndërsa për të kaluar nga Saranda në Korfuz, ku është gjysma e distancës, gjysma e kohës që shpenzon në traget, do të paguash 20 euro. Vetëm një rrugë, 40 euro vajtiardhi. Pra, ku janë, ku shkojnë? Natyrshëm nuk janë të studiuara shumë mirë çmimet, shpenzimet për t'u futur në thellësi, për ta bërë më atraktive vendin, jo duke rritur shpenzimet në hyrje, në derë. Është njësoj si kur t'i thuash mikut, hajde, por më paguaj mua që po më viziton. Më paguaj në derë, më paguaj në aeroport, më paguaj në port, dhe pastaj hajde dhe te Mihali të hash dru. Këtu bëhet fjalë që duhen studiuar më mirë dhe të shikohen mundësit që të letësohen, të jepen incentiva financiar edhe për ardhjen, edhe për në porte, hyrje në porte, në aeroporte, dhe jo të shtohen taksat apo shpenzimet, apo se është më kollaj të merren kur numrohen në hyrje. E qartë, në fakt ka një përpjekje nga qeveria për këtë, është të vëshëja për turizmin është ulur në 6%. Ka një studim se çfarë ndikimi ka pasur për sektorin e turizmit një masë e tillë nga ana e qeverisë? Shiko, ne lobuam për një kohë të gjatë që të vëshëja në turizm të zbriste dhe ishte një fitore e madhe që u arrit për uljen e të vëshës. Unë për vete personalisht nuk kam besuar që në fillim që kjo do kishte impakt në uljet e çmimeve, por impakti kryesor ishte në formalizimin e industrisë hoteliere. Pra, hotelet janë bërë më të interesuar tani që ti raportojnë, të regjistrohen dhe ta raportojnë xhiron dhe tërë aktivitetin e tyre. Dhe ishte një fitore. Masat të kësaj natyre janë të mirë pritura, pasi efekti nuk është thjesht në çmim, efekti është në rritjen e hyrjeve të mëdha që mund të ndodhë në ato zona, në ato rajone. Durrësi, që para 3-4 viteve i kishte netët e shfrytëzimit 45 dit, apo 50 dit maksimumi, sot ka shkuar 120 dit. Ne ankohemi pse çmimet në Sarandë, në jug të Shqipërisë janë të larta. Po si mos jenë të larta në një kohë kur e para njëherë inventari është shumë i ulët i hoteleve, e dyta, ato hotele rezistojnë ekonomikisht për 20 dit. Para 10 korrikut nuk gjenë, dhe mbas 20 dit. Kanë edhe një kapacitet ullët. Pra, kanë numër ditë shfrytëzimi shumë të ullët, dhe kushdo që do të kërkoj të bëj një aktivitet ekonomik në atë zonë, është i detyruar të mbaj çmime të larta, pasi do të nxjerr rentabilitetin, jo për 120 dit, po për 45 dit, aq sa ç'është i hapur. Nga ana tjetër, janë rajone që vërtet mund të jenë mrekulli për Shqipërinë, por janë në 4 orë, 5 orë larg nga aeroporti. Cili nga ne ka shkuar për pushime dhe ka shkuar në një aeroport dhe me mbritjen, le të themi, në Antalya, ka kërkuar hotelin 4-5 orë larg aeroportit. Pushuesi është me kërkesa tepër ekstreme për kohën e humbur
Ai e quan kohën e humbur edhe qëndrimin në avion. Jo më nga aeroporti deri në destinacion. Nga ana tjetër, ne mund të shtojmë problemet e ndryshme që dalin dhe janë aktualisht në trafiku, në rregullimin, në urbanizimin në destinacione. Ne e përmendim Durrësin si një destinacion që vitet e fundit është rritur, por është rritur fluksi i turistëve tuaj, por kanë dalë në sipërfaqe problemet e shumta të atij kaosi që ishte krijuar. Dhe kush janë? Së pari njëra nuk ke rrugë për të kaluar, për të futur. Nëse ne i kërkojmë turistit në plazhin e Durrësit, i themi, bëj një vizitë turistike në Tiranë. Po është një tmerr i vërtet të dalësh nga plazhi dhe të hysh në plazh. Cili turist do ta pëlqejë vizitën në Kruj, në Tiranë, në Berat ditore, kur nëse nga derisa të dalë në autostradë deri në Tiranë do shpenzoj 30 minuta, le të themi, apo 25 minuta, dhe 40 minuta për me dalë deri në autostradë nga hoteli. Aq më tepër në një vend të vogël si Shqipëria. Ka një përpjekje për të ndërtuar infrastrukturë për turizëm masiv, pra për të licencuar rezorte të mëdha, buzdetit, për të pasur hotele në kryeqytet me një kapacitet vërtet të lartë. Është e mirëpritur kjo gjë apo turizmi shqiptar duhet të ketë një fokus si Greqia për shembull që ka një turizëm më familjar, me hotele më të vogla? Është për mua, mendimin tim, opinionin tim, nuk përfaqësoj njëri tjetër, unë e mirë pres çdo zhvillim, pasi së pari njëherë, nëse do të ndërtohen resorte, janë të mirë pritura të ndërtohen, por mos na ndodh, siç ndodhi, që u reklamua resorti më luksoz në Mesdhe, dhe ka dalë përshitje për apartamente në palas, apo në vendet të tjera që është dhënë licenca dhe do ndërtohet hotel, hoteli përfaqëson apo spërfaqëson 20% të tërë si përfaqës së dhënë për të ndërtuar resort. Ne nuk kemi, gjithnjë është mendimim, një vend e zgjedh të ndërtoj në këtë formë. Mendimi im është via bregdetare duhej mbrojtur nga ndërtimet e apartamenteve për shitje. Pse? Sepse do mendohej një strukturë e tërë, një kompleks resort turistik me të gjitha mjediset, me të gjitha aktivitetet, me qëllim që turistit i ketë çdo gjë brenda. Pra, janë të mirë pritura një kategori e tillë. Nuk do doja të ndodhte ajo që ka ndodhur realisht, pavarësisht se është thënë që do ndërpritet dhënia e fshatrave turistike. Do doja gjithashtu që të kishte më shumë hotele edhe në Tiranë, jo thjesht Hilton, që është, po edhe emra të mëdhenjë të tjerë, dhe ndoshta duhej punuar për sjelljen e tyre qoftë edhe duke dhënë incentive financiare, lehtësira të ndryshme fiskale për periudha të shkurtra apo të gjata sipas interesit, sepse ndërtimi i hoteleve të tilla, sidomos në Tiranë, do të rriste atë lloj turizmi që i mungon Shqipërisë, turizmi i konferencave, kongreseve që realisht është mjaft i vogël për të futur në këtë industri e turizmit të konferencave, do të duheshin marka të mëdha dhe kapacitetet të mëdha që Shqipëria të ishte një alternativë në turizmin e konferencave dhe kongreseve. Kur flasim për turizmin, natyrisht që ka shumë çështje dhe problematika dhe së fundi dua t'ju pyes në lidhje me turizmin që ne eksportojmë. Eksportojmë kryesisht turist drejt Turqisë si një destinacion më i përshtatshëm? Jo thjesht drejt Turqisë, shqiptarët tash lëvizin në të gjitha vendet, kuptohet numrat më të mëdha, shpenzimet më të mëdha janë 3-4 destinacionet kryesore. Nëse ne llogarisim ato shifrat që u dhan nga media për turistët shqiptar në Greqi, kemi kaluar rreth 1 milion,
që unë kam gjykuar dhe gjykoj që edhe në ato shifra ka pasaktësi të mëdha, pasi jo çdo shqiptar që kalon Uthirin shkon për pushime. Se deklaron se shkon si turist, qëllimi i tyre që është kryesori për përcaktimin e tij si turist mund të jetë tjetër, por në turizmin e organizuar nga operatorët shqiptar, destinacioni numër një ka qenë dhe mbetet Turqia, Antalya, me numrin më të madh të turistëve e para, me shpenzimet më të mëdha dhe nivelin më të lartë të hoteleve. Destinacioni numër 2 ka qenë Greqia, si me lëvizjet individuale me mjete, apo edhe me autobus, por me nivele të ndryshme me të gjitha buxhetet, që nga hotelet me 2 yje, dhe i në hotelet luksoze. Destinacion tjetër këtë vit ishte edhe Egjipti, por nuk pati atë suksesin e mirë pritur. Destinacionet të tjera kanë qënë dhe mbeten duke shfrytzuar aeroportet e rajonit, prap dalim të problemi i parë, duke shfrytzuar aeroportin e Shkupit, është pluturuar për pushime edhe në Barcelonë, Costa Brava, në Maltë, në Qipërën greke, pjesën greke, pra janë shfrytzuar edhe madje kohët e fundit, sa po është vendosur edhe fluturim nga Podgorica për në Barcelonë, që do jetë një mundësi tjetër për shqiptarët për të shfrytzuar me Ryanair, për të shfrytzuar kompanitë low cost, jo nga Tirana, por nga rajoni. Faleminderit që ishit sot në Radio Televizionin Ora. Ju faleminderit dhe juve.